Isaia, kapitulli 62. Për hirë të Sionit u nuk do të heshtë dhe për hirë të Jeruzalemit nuk do të gjejë prehje, derisa drejtësia e ti të mos dalë si agimi dhe shpëtimi ti si një pishtar flakërues. Atëherë kombet do të shojnë drejtësin tënde dhe tërë mbretrit lapdin tënde. Do të thirrësh me një emër të ri, që do të tregoj goja e Zotit. Do të jesh një kurore shkëlqyer në dorën e Zotit, një diadem mbretërore në dorë të Perëndisë tënde. Nuk do të quesh më e braktisur, as toka jote nuk do të quhet më e shkret, por do të quajnë kënaqësia ime është tek ajo, dhe toka jote e martuar, sepse Zoti gjen kënaqësitë e tij, dhe toka jote do të ketë një dhëndër. Prandaj, ashtu si njëri martohet me një të virgjër, bitetu do të martohen me ty, dhe ashtu si i martuar i gëzohet me nusen, kështu Perëndia do të gëzohet për ty. Mbi muret e tua, o Jeruzalem, kam dhënë roje që nuk do të heshtin kurr, as ditën as natën. Ju që i kujtoni Zotit premtimet e tij, mos e rrini në heshtje dhe mos e lini të pushoj, derisa ta ketë rivendosur Jeruzalemin dhe ta bëja të lëvdimin e të gjithë tokës. Zoti është betuar për kraunën e tij të djathtë dhe për kraunën e tij të fuqishëm. Nuk do t'u jap më grurin tënd si ushqim armiqve të tu, dhe bitet të huaj nuk do të pinë më mushtin tënd për të cilin je munduar. Por ata që do ta kenë mbledhur grurin, do të hanë dhe do të lëvdojnë Zotin, dhe ata që do të kenë vjelur, do të pinë mushtin në oborret e shenjtërore sime. Kaloni, kaloni në përporta, përgatitni rrugën për popullin, shtroni, shtroni udhën, ishni gurët, ngrini një flamur para popujve. Ja, Zoti shpalli drejnë skajin e tokës, i thoni bijës së Sionit. Ja, shpëtimi yt po vjen. Ja, kam me vete shpërblimin e saj dhe shpërblimin i saj e para rend. Do t'i quajnë populli i shenjtë, të shpenguarit e Zotit, dhe ti do të quesh e kërkuara, qyteti pa braktisur.